Mirë, për të mësuar më shumë, do të kemi komunikim me korrespondentin e Euronews, Mariglen Bita. Mariglen, mirë mbroma, të përshëndes, çfarë ka ndodhur konkretisht në këto momente në Fier? Një automjet është përplasur me një motor, çfarë dim për gjendjen shëndetësore të aksidentuarit? Po, deri në këto momente, Ilirë, nga informacione paraprak që kemi si nga policia po dhe nga vëzhgimi në vendjarje, një automjet tip Range Rover është përplasur me një motociklet, si pasoj ka mbetur i dëmtuar rënd të drejtuesi motocikletës, i cili është transportuar në drejtim të spitalit rajonal për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Duhet thënë se ngjarja ka ndodhur rreth orës 17:05 minuta, sipas policisë, në vendin e njohur si Harku, Pallati i Harkut ose përballë shkollës së muzikës, siç njihet ndryshe. Po, Mariglen, cili ka qenë shkaku? A është ndaluar tashmë shoferi i automjetit? Po, në vendngjarje është automjeti dhe forcat e policisë. Por ajo, këtë doja të shpjegoja, është një gjithmonë është pak e rrezikshëm si kryqëzim, pasi është në formë T-je dhe lejimi i kalimit të automjeteve nga të dy krahat e rrugës bën që shpesh herë aty pranë janë dhe vijat e bardha, aty ka dhe kalim në krah të kundërt ndonjëherë për të kaluar rrugën pak më shkurt dhe është gjithmonë një nyje, le të themi, pak sa problematike brenda qytetit. Ndërkohë që sinjalizimi gjatë natës nuk është aq i dukshëm për shkak se është horizontal, pra nuk kemi një sinjalizim vertikal në kuptimin e një ishulli të trafikut, por është horizontal. Janë vijat ato që përcaktojnë përparësitë e kalimit. Po. Gjithsesi, ajo që dim për momentin është se drejtuesi ndodhet në spital, ndërsa policia po kryen hetimet për të parë rrethanat në të cilat ka ndodhur aksidenti. Po, Mariglen, siç e konfirmove edhe pak më parë, është një zonë në të cilën janë ka pasur aksidente edhe më herët. Me aq sa ka arritur të informohesh edhe të konstatosh, ka pasur shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor apo ka qenë vetëm errësira dhe pozicioni i kësaj rruge që ka shkaktuar aksidentin? Në fakt, sqaroj edhe njëherë, zona është pjesë e unazës së vogël të qytetit, e cila, sidomos gjatë kësaj ore, një shtim të qarkullimit. Nuk mund ta konstatojmë dhe ta vlerësojmë, është një pjesë ku ka ndodhur aksidenti, ku çdo kush, le të themi, mund të ketë drejt kalimi, si thua. Nuk mund ta përcaktojmë dot pa një ekspertizë se si ka qenë situata dhe këtë po presim për të parë, por duhet thënë se kërkohet vëmendje, është një nyje ku themi ku qarkullimi është i shtuar gjatë gjithë ditës dhe veçanërisht në këtë orë të qarkullimit. Ndaj, por mbetet për shkak se ka qenë automjet me motociklete dhe në të tilla raste gjithmonë pasojat shpesh te kalojnë dëmet materiale siç kanë qenë në raste të tjera. Po, Mariglen, falenderoj për këto informacione paraprake. Sigurisht nëse ke të reja, do të kemi mundësi që të rilidhemi në minutat të mbim. Faleminderit për momentin.